صليت مع النبي ركعتين بعد العشاء. I kam fol dy rekat të sunet mas jatsije dhe pejgamberin alayhis salam. Suneti i jatsis mas farzit është sunet i fort, sunet parcial, vazhdimisht e ka fol pejgamberi alayhis salam. Suneti para jatsis është plotësisht sunet sikur jakshomit edhe ai i këndis. Nuk është sunet parcial, është sunet i lirë, i cili e përfshin hadithi me sezonet dhe i kamitit ka namaz për ato, për ato që dënë. Për ata, në basë këti spjegimi, na delë që dy recate në saba, 6 në drejt, 8, dy mas akshomi, 10, dy mas jatsije, 12, ku shifal 12 recate së sunet, gjatë një ditë dhe një natë, që i përshin të sabajat, jatsija dhe akshomi o natën, Allah i andërtën një shtepin gjenit. Suneti i këndis, suneti për para akshomit, edhe suneti për para jatsije, janë sunetet përgjithshme, kush mundet mi falë, kush ka ku mi falë, edhe kush nuk i falë, është prap kretë në regu, që shtu dohen sunete dhe ditës, sunete për cilëse, edhe sunete. Kërët një pytje, pse ka sunete dhe pse zakonisht farzë është i mështilë në sunet. Ja përpora, ja. Djetarët i kanë zirë dy mësime të rëndësishme, sa i përket sunet, pse farzë gjithë është kryesisht, ja ka përpara sunet, ja ka mrapi, ja ka në dy jantë. Kanë thonë e para është që deri sa të vish me falë farzin, me fillu me po namaz që mu përgatit mirë për farz. Për shumë në nështë ashtë në drejtë, këna mi falë 4 para farzit, edhe një farfuje me njeri u hinë në atë botën e namazit, e përkushtimit, e koncentrimit, ta një botët i kamet edhe lidhësh, një farfuje me sunetit ka para përgatit për me hi në farz, edhe kërë hi në farz, nuk e hi direkt, po mas i ke pushu dhe i koncentru gjatë sunetit. Në thatë, një farforme, suneti e para pregadit farzin. Anën tjetër, mrapa farzit, pse ka sunet, shtrojt pytja. Pra, shtyrë se kër e ke falë farzin, nështë asja ke vonë bëllhakun e nëjë mungeset në gjajshme, tani suneti vjen dy këtë ras, mas drejke si plëtsim. Pra ta dhe ka thonë pejgamberi së dodojtër, pytjen e parë që dhe t'ja bëjë Allah vë rubit në ditën e gjykimit është namazi. Farzit për flasën. Qovë se i ka farzit e kryme, shqyqohen sunetit. E pse shqyqohen sunetit? Me qu ma nalë në gjenet, me ngrit ma lartë në gjenet. Farzit është i mjaftu shumë me fut në gjenet, e sunetit mas nejnë me ngrit tutje. Mirë për më qovë se ka mungesan farzit, edhe nuk i ka farzit bëllë të kompletume, pas ta i thëtë Allah me lartë që shqyqenja ka sunet. E në qovë se ka sunet, sunetit merët vendoset në vend farzit për me shvetu robi Allah, për ta dhe preferohet muslimani gjatë ditës më mundu me i rujtë sunetet e për cilësit namazit, si të dëmës që të dëmëdhet reshatët që i cekun, e kur të mundet të rejtë edhe t'i gjendis, edhe t'akshonit edhe t'jacis. Allah ju shpëmlejtë, salamu alaikum, rëmë t'i mërë përshë.